Heqja armës ka vënë në rrezik jetën e punonjësve të burgjeve në Shqipëri. Denoncimi është bërë nga krevi i sindikatës së shërbimeve policore Valentin Macaj, sipas të cilit gardianët janë të pambrojtur dhe po kërcënohen e shantazhohen nga elementë të botës së krimit. Qeveria është tallur me policinë e burgjeve dhe deri në këtë moment nuk kemi asnjë sinjal pozitiv që do të ndalohet diskriminimi në mes shërbimeve policore. Deri në këtë moment edhe pse i kemi kërkuar qeverisë për të ndërmarrë iniciativën ligjore për të rikthyer armën, për ndryshuar ligjin 80 të 2020 për policinë e burgjeve, absolutisht nuk janë marrë masa, edhe pse është njoftuar dhe Komisioni i Sigurisë që është përgjegjës për ndryshimin e ligjit, nuk kemi marrë akoma përgjigje. Do thotë që punojësit më mirë duhet i quajnë në roje fushë sesa punojës policie. Ata po psen presion, bile sot një punojës policie më tha që një koleg tonin nga për ta zbrit në lejesh e kanë zbrit në burel duke e kërcënuar gjatë rrugës sepse bën raport e shërbime dhe pse izolon shokët e tyre në burg. Diskriminimi dhe kushtet e vështira në punë kanë detyruar mbi 220 punonjës të burgjeve që të braktisin detyrën. Në këtë situatë, sindikata shërbimeve policore i bën thirrje qeverisë që të reflektojë të shohë me prioritet kërkesat e parashtruara prej kohësh. Në këto kushte ne i kërkojmë qeverisë të marrë masa, mos merret me llafe boshe, por të realizoj premtimin e dhënë që nuk të ketë diskriminim për policinë e burgjeve dhe të ketë njësim në pak dhe trajtim për policinë e shtetit. Në këto kushte, qeveria do të marrë masa dhe duhet të ndëshkoj abuzuesit me tenderimin e uniformës, sepse nuk ka uniforma, nuk ka këpuz, nuk ka pelerina, nuk ka asgjë në depot e institucionit penitenciare në gjithë Shqipërinë. Rast unikal në Ballkan, e ka bërë vetëm Shqipëria. Më dhënë që t'i heqë armët mbi 90% të stafit policor në shërbim penitenciar. Ndërkohë që shërbimi penitenciar shqiptar është finalja e suksesit të reformës në drejtësi. Nëse ti nuk ke një policë penitenciar të motivuar për të kryer detyrën, ai gjithmonë do friksohet para krimit dhe do të ndihet i demotivuar për vazhduar detyrën. Nëse plotësohen kushtet e punës dhe trajtimi social-ekonomik, absolutisht punojësit dhe policisë nuk do braktisin detyrën. Deri tani ka arritur mbi 240 numri punojësit policisë që kanë lënë detyrën për shkak të kushtet të vështira të punës dhe të diskriminimit. Sindikata shërbimeve policore paralajmëron protestat të punonësve në të gjithë burgjet e Shqipërisë, nëse kërkesat e tyre nuk do të merren në konsiderat deri në fund të këtij viti.